Tu autostradat tona. Por, është e vërtet që dikush nuk e ka pranu rezultatin zgjedhor, kjo është Vetëvendosja. Unë ja kum thonë që tu kolegët e dinë me 9 shkurt, që ky njeri, që është Albin Kurti, nuk e ka ndërmen me i dhonë vendit institucione legale sistemi, sepse nuk don me bashkëqeveris, don me i nënshtru tjerët. Sepse Albini s'din me bashkëqeveris, me bashkëpunu, dy herë, kujdes në, dy herë. 5 vjet me radhë është tu bashkëpunu me. Unë s'ju përzeva, më falë tar, dy herë Gjykata Kushtetuese ka thonë, detyrohet grupi ma i madh parlamentar, ose e përkthejmë na, fituesi relativ i zgjedhje, obligohet në bashkëpunim, në mirëbesim, që i bjen koalicionim, me i dhonë vendit institucione, ju nuk keni dosht. Nuk keni dosht. Dhe Nëse mundesh ka fundi, po ta respektoj ekspozenë. Fal, fal, fal. Por nëse mundesh ka fundit më tregosh, më lidhesh me temën e parë, që është si do të dalë Vetëvendosje në 28 dhjetor. Kjo është. Ajo në fund ne thojmë një mendim edhe hajde. Okej, një prognozë. Tash po vjen çudi që që ndërhyjnë këtyne veç mua be. Jo, unë të dëgjova krejt ekspozenë. Pas kom drejtu me thonë mendimin deri në fund ta. Absolutisht. Hajde ja ulo, s'është problem. Jo. S'm prish mo kurgjë, unë jam qytetar i lumtur në këtij vendi, ja be. Ne kum prit lirinë e Kosovës, po tjera të fort nuk më zitna. Por, nëse këta dolin mas 5 vjet qeverisje edhe nuk ja thojnë shti qytetari, shti publiku, por mundohen me narrativën që këta janë fajtorët, pushteti nuk më viktimizohet kurkun botë. Pushteti tregon për ato që i ka realizu. Të i projekte madhore le t'ja thojnë qytetarit, edhe le t'ja thojnë do më thonë, sonte, që kanë bon për 4 vjetë? Lej 5 ose 6 vjetë që po bohen këtu, se këto janë veç. Pa janë motë, pra në më shikor, s'ka nevojë mi thonë, motë. Je, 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 Drenar, avokatin mos e luj, se une e di mu të bohe, mos mu të bohe, me të kundërvyje, mos ma si, po une nuk ndërhynë aty. Prandaj se po ki qef me unë mu pak, po këti ku gjos që nimon. Jo, pra se Hit, një qeverisje i nimon, një qeverisje i nimon që thojnë mos me ilon me fjet, edhe mos mu viktimizu se ju një pushtet, halo, ju perceptoni si pushtet, jo si viktima. Hajnë mund mu viktimizu pak Fatmiri, pak Ramushi, këta të voglit, po, jo, me 48 deputet, unë edhe qeverinë e Maqedonisë e kisha bo, se kisha influencu komunitetin shqiptar atje, më falë. Kritika që kemi pas, për këto ditë, kanë qenë të llojit, që Albin Kurti me 42%, me 42 deputetë, sa tha. 48 deputet. 48. S'ka mujt me bo qeverin, ndërsa Hashim Thaçi e ka bo me 30 34%. Po. Jo, na kemë raste edhe me 7% një parti e pa të bo. Jo, se ka bo vetë, me bashkëpunim në mirë besim. Ka dole, veç Atan. Jo në bashkëpunim në mirë besim, po në këmbim të terminaleve, në këmbim të ampozitave të Edhe që kjo narrativ, apo kthehemi flosë po jo, 20 vjetorin shkatërrim, unë ju dëgjova. Unë ju dëgjova. Unë ju dëgjova. Nëse duhem kthehemi. Unë ju dëgjova. Nuk ka dhënë Kurti terminale. Nuk ka po ambasador. Po s'ka nevojë që në kryu aty. Nuk ka me fol për ndamjet bordeve të agjencive shtetërore, me i çu, me i qit pazar. Ju kisha lut bre, unë ju dëgjova. Po jo burr. Nuk është kjo logjika jo, nuk është kjo filozofia jonë të funksionimit dhe bashkëpunimit ndërmjet partive politike. Pik. Kemi dallim në mentalitet. Do më është problemi. Ti po don me i thonë, opozita ju obligoni me na votu se na jemi jo, meta, ta po. Nëse duhet me bashkëpunu, duhet me bashkëpunu mbi baza parimore, jo mbi bazën e ndarjes së tallit për pushtet. Po mbi baza parimore. Po parimi ndomja e pushtetit në demokracia. Në lidhje me, ju kisha lut, në lidhje me kritikën tënde për projekte kapitale. Autostradat e këto nuk kanë qenë kur premtim edhe zotimi joni. Na jemi një parti politike me orientim social-demokrat. Në pushtet, kur kemi ardhë, kemi ardhë me zotimin para qytetarëve të Republikës Kosovës, se me fitoren tonë, ne do ta bëjmë ngritjen e pagës minimale. 130 e kemi gjetë, 500 është ka bo. 500, nuk ka arritje vogël. 100.000 qytetari prej kjo punë, 100.000. Kemi premtu se do të bëjmë shtesa për herë të parë, nënat Leona do ta kenë për kujdesin e shtetit, për herë të parë e kanë një dorën e shtetit që po përkujdeset për to. Do të kemi shtesat për fëmijët. Tashmë i kemi rritë edhe atë punë. Pra, shteti i Kosovës është vu nën shërbim të qytetarëve të vetë. Po. Taksat që i kemi pagu, do më thonë, po i kthehet bruto Jo qytetarit. Qysh e ka dhonë taksën, qashtu po ja kthen. Kjo është ideja se si na.